ka ardhur me datën 30 e shtruar, ka qenë linja parë, linja normale, mashkull 3 kg 250 gram, me datën 30 në orën 11:40. Zonja ka refuzuar të shkruaj atësinë e fëmijës, pastaj zonja ka refuzuar dhe ka shprehur dëshirën që të fillojnë procedurat për ta dorëzuar në shtëpinë e foshnjes 06 vjeç. Duke qenë se ka qenë data 31 dhjetor, ne kemi njoftuar drejtorinë e shtëpisë foshnjes dhe për me fillu procedurat për regjistrimin atje. Në këtë moment futet, sipas protokollit, futet në si më thënë, në ndjekje të afërt nga psikologja që është e korporuar në shërbimin tonë, e cila ka kryer gjithë procedurën standarde që është për këtë proces. Pra një vlerësim të gjendjes psikologjike, sociale të zonjës dhe gjë për cilën është e dokumentuar krejt në kartelën klinike.